Trupat ukrainase kanë avancuar më shumë se 1 kilometër në ditën e fundit të luftimeve ndaj forcave ruse në afërsi të qytetit të Bahmutit. Forcat mbrojtëse vijojnë të mbajnë pozicionet e tyre atje të ushtrojnë presion ndaj armikut, të ndërmarrin operacione sulmi si dhe të avancojnë në veri dhe jug. Në veçanti, gjatë ditës së fundit ata kanë avancuar me më shumë se 1 kilometër. U shpreh këtë të premte zëdhënësi ushtrisë ukrainase Serhij Çervati. Komentet e Çervati ishin më të fundit nga Kievi që sinjalizojnë se kundër ofensiva që ka filluar ndaj rusëve në fillim të qershorit po përparon gradualisht, megjithëse rusët raportojnë ndryshe në lidhje me luftimet në Bahmut. Ndërkohë, një zëdhënës i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura të Ukrainës tha se trupat e vendit të tij kishin shënuar sukses të pjesëshëm pranë fshatit të Klishçivkas në jug perëndim të Bahmutit, qytet i cili ende ndodhet në duart e rusëve, por ku po zhvillohen luftime intensive, ku forcat ukrainase shpresojnë të rrethojnë qytetin.